Unë jam Selim Ulliqi, jetoj në Gjermani. Bioenergjia është një si të thëmë, është e padukshme se është hynore. Po funksionimi i saj është shumë i rëndësishëm se pa energji, pa qatë bioenergji, shumë njerëzit të drejtën, mund me ra edhe në depresione, mund me pas lloj smundjesh që nuk din ka me shku. Tash varet e personi në çfarë gjendje është, çfarë përjetimi ka, në çfarë narkese është. Shem përbëje ka prej frike, ka prej depresioni, ose ka kohë ma gjatë që nuk ka mujt me kohë, për shem, nëse e ka vrit, e ka vazhdu e qashtu deri sa e ka pasi nuk mund me shku ma larg, edhe atëherë vjen ai person edhe duhet me i trajtu. Një seancë merr deri në 45 minuta, duhet me i trajtuar në mënyrat prej fillimit prej këmbëve deri te kryet, në dy anë që ato energji ku ka blokada na duhet me aliru. Që mi bo prap balanzimin edhe këtë lëvizjen e energjisë. Po zhbllokimi bëhet përmes tash unë, kur meditoj, unë e marr energjinë. Që energji që e marr unë ja shpërndoj atij personi. Që ato bllokadat të energjisë që i fitojnë, atëherë fillon trupi tu i ndije vetë, s'ka nevojë, unë mi thonë të apenin, aspenin, unë e lo atë më më tregu, edhe ai më kallëzën për shemb që kjo çështën e kam me të caktuar me ditaj ku më ardh, se të herë më nalt ku duhet më ardh, në çdo pjesë trupit domethënë që i bëj zhbllokimin e energjisë negative. Po njerëzit po vinë me lloj ankesash. Po ka njerëz që thëm drejtën, unë edhe vetë çuditëm se pse kanë lejuar vetën deri aty. Se për fat keq na shumë i mshefën deseni që s'bën me mshef. Me shëndetin nuk ka lojë, duhet me marr serioze, edhe nuk me lënë deri në çat gjendje më ardh. Për shembull, çdo kush e din diçka që s'është normale, ka psikolog, ka mjek. Pse erdha deri aty? Po njerëzit vinë në raste të lloj-llojshme, si për shembull pej frike, depresioni, trauma, për shembull vjen qan, nuk e din arsyen për çka, pse ardh deri te qan, s'don në raste të thënë drejtën shumë trona vinë. Po me rëndësi është unë ndihem shumë krenar që ata që i kam pas, ata janë të liruam, më falenderojnë, edhe këtë punë e bëj veç për ndihmë njerëzve që mi kuptu se ekziston energjia, nuk ka të bëj dikush me friga, ja shejtoni, ja ato për mua janë tepërta, se këto janë energji, se shejtoni në mënyrë fizike nuk është. Këto janë energji negative, pozitive, në varet një person shemp i bëj që është pozitiv, po për fat keq rrin me shumë njerëz, se këto shkojnë edhe përmes njerëzve. Këto shkojnë edhe përmes dorës që të përshëndet. Ka njerëz që përmes syve të vjen energjia. Ndoshta më në vrin ka njerëz që e përshëndet edhe diçka nuk sikur me ta prish ditën shka. Aja ta merr energji. E çysh mundën me ju gjet njerëzit, me ju kontaktu juve? Tash me na kontaktu është në rrjetet sociale, në TikTok edhe me çfarë emri? Muli.